Një themira me Sërbin. Dakor, po a nuk i shërben, po themi, edhe kjo qeveri që mund të kualifikojmë si nacionaliste, ka një zëvendëskryeministër që thot sërb që thot djepi i Sërbisë është Kosova dhe këto takime që i shërben, po themi, ndërtimit të komunikimeve në njëjtën kohë edhe po themi avancimit të pozitës së shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, sepse kryeministri Kurti sa e dëgjova në një intervistë tha që i preka çështjen e gjuhës, edhe çështjet tjera për cilët janë të shqetësuar faktori politik shqiptar në opozitë, BDI-ja në këtë rast, u fol për rrugën Prizren-Tetovë, për Blaz Shkup, unë shkruan disa marrëveshje, pra në pamjet e parë këtu ka diçka pozitive. Tash të natyresh duhet thuhet diçka për shkak se duhet arsyetuar edhe veprimi. Po mvarësisht ka qenë më i mëhershëm apo i taneshëm. Dhe tani me t'ju them të drejtën edhe takimin madje duket që qeveria Maqedonase e ka pasur borx te Albin Kurti pikërisht për shkak të përkrahjes dhe ndihmës që ja ka bërë kjo asaj qeverie. Dhe formalisht e kanë la një borç të Albin Kurti, por nuk besoj që nga këto marveshje do të ketë diçka konkrete, për shkak se i dim de deklaratat, për shembol, se si njëherë ka qenë prioritet nga procesi i Berlinit, koridori i 8, pas taj kthehet kjo qeveri edhe e bën prioritet koridorin e 10, që në fakt vetëm të iket, ashtu të them, nga Kosova dhe nga Trojët, ka duhet shkon të koridori i tete, ato janë kryesisht Trojët shqiptare, që natyresht që pastaj na bënd të mendojmë që këtu po luhët diska. Suma sumaru me shofë si një takim formal, sikur që e thash për të arsyetuar ndihmën të cilën e ka bërë Kurti ardhjes e kësaj qeverie, do të dëshiroja që nga këto marveshje të dali diçka, mirë po jam gogja skeptik, t'ju thëmë të drejtë. Në të mos i paragjykojmë, gjitha të. Po s'po paragjykojsh, po presupozoj, kam drejtë. Dakor. Unë thash vetëm që jam skeptik. Kritik kishte nga opozita, nga Partia Demokratike për këtë mbledhje të qeverive, mbledhje të citoj deputetin e PDK-s, zotin Bekim Haxhiu, i cili tha, kryeministri Kurti, jashtron të piju në kuq kryeministrit Maqedon që në vazhdimësi për ndjekë dhe arreston ish luftetarët të UQK-s në Maqedoninë e Veriut, në anën tjetër e përshmon kryeministrin e Shqipërisë duke anashkaluar mbajtjen e mbledhjes tradicionale mes dy qeverive shqiptare. A e ka... Jeni dakord me këto? A është arrestu një ushtari UQK-s në Maqedoninë? Pa është arrestu. Për shkak se ka qenë kërkesë Sërbisë. Hera e parë, dhe të vetëm kur ka ardhë kjo qeveri, ka pasur arrestime të ish ushtarëve të UQK-s nga Maqedonia. E dëgjova Mickovskin sot të thotë që gjithë ushtarët e ish ushtarëve të UQK-s që nuk e kanë shkelur ligjit e Maqedonisë mund vinë të vizitojnë Shkupën. E aja i ka shkel ligjit e Maqedonisë? Dhe trinë sa donë. Aja që ka qeni arrestuar, a i ka shkel ligjit e Maqedonisë? Sa e dion e jo. Pse atëherë e arrestun për shkak se ishte një fletarres nga Sërbia dhe ka qenë për t'i hyrë në hatër Sërbisë dhe Vuqicit dhe për t'i dhënë shenjë Sërbisë dhe Vuqicit që ne jemi me ju. Dhe tani, mendoj që në këtë rast, Zotë Jaziu... A nuk është këtë deklarat e Mickovskit, për themi më base nga bisedat e kryeministrit që mund të ketë ndryshuar situatë në raport me ish ushtarët të UQK-s? Jo vetëm nga përshkak bisedës së kryeministrit, mirë, po tashtin e gjithë e dim se kemi edhe mesh të cilët bëjnë presion në këtë drejtim. Pas edhe kryeministrit.